Ka humbur logjika ekonomike për dhënien e leve të ndërtimit qysh ka herë, nuk është se ka humbur tani. Pra, nuk është se u pritëm censusin për ta kuptuar që ka humbur logjika ekonomike. Duhet kuptuar një gjë. Apartamentet, një apartament, ne kemi besuar gjithë jetën që shërben vetëm për një gjë. Është një vend ku një familje blen dhe jeton aty brenda. Por me sa duket, vitet e fundit mësuam që apartamentet nuk janë vetëm ai vendi ku ne krijojmë atë që quajmë shtëpi, ku njerëz, familje shkojnë, e blejnë dhe banojnë. Apartamenti tashmë përdoret edhe për një mision tjetër, që unë e quaj parking parash. Parkingu i parave të pista është një nocion që lindi pas vitit 2016. Çfarë ndodhi pas vitit 2016? Prurit e mëdha që erdhën nga në atë kohë, nga shashi që ishte shpërndarë gjithë Shqipërinë, por edhe nga trafiqet e tjera. Kërkonin një kanalizim në një sektor të ekonomisë ku të mund të dislokoheshin, sepse çfarë ndodh? Paraja e pistë, ju themi, nuk vjen nga banka, nuk vjen në bankë. Paraja e pistë vjen me çanta. Ë? Dhe duhet ta mbash diku. Për ta kuptuar dhe qytetarët. Duhet ta mbash diku. Një zonjë që zgjidhet ta mbante tek ai tek tubi i sobës, më kupton, tek tubi i nuk e di, aspiratorit, po. Po, tek tubi i aspiratorit. Çfarë ndodh? Nëse ti e mban paran në shtëpi, risjet janë një, ta vjedhin, siç i ndodhi asaj. Po, ajo zonja që kishte fshehur ato mijëra eurot atje u dënua më pak se ajo thirrja e sanatoriumit. Ë? Jam dakord, jam dakord me këtë.